Ndodhemi në kilometrin e 18 rrugës Tiran-Elbasan, në vendin e quajtur Ip. Një masivi madh dheu, gjatë natës ka rrëshkitur duke shkatruar totalisht një biznes market dhe duke rrezikuar edhe shtëpitë të tjera që ndodhen poshtë rrugës nacionale. Vetë banorët thonë se kjo situatë, e cila është e përsëritur, vjen për shkak të punimeve që po kryen në autostradën Tiran-Elbasan. Asnjë lloj ndihme nuk ka ardhur, ankesa janë bërë ka sot e 2 vjet. Punimet janë katastrofë, e ndjem, na lajmëruan dhe komshit në orën 3 mëngjesit, ka shkëputit gjithë blokut të malit aty sipër, jo vetëm shtëpia ime, por edhe gjithë komshive vërdall rrezikohet. Të këtij lloji hera parë. Pastaj ka pasur ujë, mersi shumë gjatë gjithë dimrit, rreshtet e shiut në rrugë, të gjitha autostrada i ka këto. Po ka pas dhe shpërtime të shkambi të sipër, të fuqishme, shumë të fuqishme, pa kontrole, pa gjë, edhe gurët vinin në rrugë. Çfarë u shtën? Çfarë u shpërntuar? Asgjë. Deri tani në këtë moment asgjë. S'ka ardhur asnjë deri tani. Aty janë rreth 5000 euro mall, plus ndërtimi 200 metra katror. Sipas dëshmitarve, ngjarja ka ndodhur rreth orës 02:03 të mëngjesit të sotëm. Që në orën 2, nga në orën 4. Asnjë subvit me na dhënë ndihmën e parë. Çdo ditë ka 2 vjet rresh shpërthejnë. Ulën malin dhe sollën malin në rrugë, po e sjellin në shtëpi. Në vendngjarje ka shkuar dhe vetë prefekti i Tiranës si dhe strukturat posaçme të emergjencave civile. Bëjmë një katastrofë, po që jemi duke evidentuar dëmet materiale. Ajo që është më rëndësishme është që nuk ka dëmen njerëz. Jemi duke bashkëpunuar me gjithë instancat e qeverisë. Kemi këtu gati 30 shtëpi që rrezikojnë nëse do ketë rreshtje shiu dhe po organizojmë grupet e punës për të gjenur pranë dhe për të marrë masa gjithmonë për të siguruar në radhë parë sigurinë e njerëzve. Pse ka ardhur një gjë kjo? Për shkak të punimeve që po zhvillohen në trasen e autostradës. Zoti Vërpsi, jeni njohur me pretendimin e banorëve, të cilët thonë që jo thjesht punimet, po ka patur shpërthime tritoli, të cilat mund të jenë dhe shkaktari kryesor i këtyre rrëshqitjeve masive. Nuk e kam të informacion. Mësohet se grupi i punës i ngritur nga prefektura Tiranë ka kërkuar zhvendosjen e 30 familjeve që rrezikohen tek ta fërmijët e tyre, si dhe në ambientet e ofruara nga komuna. Për shkak të rrezikshmërisë lartë, policia ka mbajtur të bllokuar këtë aks rrugor, që mbetet e vetmja port kalimi për qarkullimin e automjeteve Tiranë-Elbasan. Kjo ka bërë që qytetarët të lënë autobuzet dhe furgonet e linjës dhe televizin në këmbë në pjesën e rrugës së bllokuar. Po vinin nga? Nga Krava. Më pa ikim po autobuzit tjetër pa pat. Për Shemjes, dhe këtu ka Shemja. Kene ka nohë më shumë, po tu më alarmi. Ndërkaq që autoveturat private janë detyruar të kthehen pas. Nga ana e kompanisë greke Aktor, e cila po ndërton këtë segment të autostradës Tiranë-Elbasan, nuk ka asnjë reagim zyrtar për ngjarjen dhe për pretendimet e ngritura nga banorët e fshatit Ib. Për News 24, Erion Skëndaj, Ib.